Ose i përket meshkujve, çfarë këshillohet ata që të veshin? Meshkujt, mua më pëlqen shumë kur meshkujt kombinohen me partnerët e tyre. Vazhdoj edhe për meshkujt them lino. Sidomos për meshkuj, do më thënë do qëndroja shumë tek linoja. Linoja është shumë e bukur në verë, është edhe e freskët, sepse meshkujt nuk guxon ai sanë edhe në stil edhe në ngjyra. Edhe ka nga ta meshkuj që preferojnë për shumë linon të veshin edhe në pink, edhe në, do më thënë, gjyrat e pastelit e ke verda, bojqel. Po që si material linoja është një material që unë sugjeroj shumë për meshkuj. Edhe dizajnet, edhe printet me vija janë të bukura, edhe lulet. Varet sa guxim kanë meshkujt të veshin dhe të përdorin këto. Po që unë një mashkull, nëse do më pyesë çfarë të vesh sot, do t'i sugjeroja një veshje nga koka te këmbët me lino, me stripe ose me lule ose nuk ka rëndësi pastaj ngjyra se ku gjendet më mirë, po që të qëndrojnë edhe freskët, edhe të duken bukur, linoja është, më them që është kryefjala e verës për meshkujt.